Në kuvendin e Degës e Elbasanit, Lulzim Basha komentoi nisjen e takimeve të kryeministit Rama me diasporën. Dhe tani që ka zbrazur Shqipërinë, po shkon tek eksporti i tij. Po shkon tek diaspora, apo shkon vallë tek diaspora. Se lajmet më të fundit tregojnë që i ka mbledhur 55 kryetarët e bashkive dhe ju ka vënë kuota. Bashkitë e vogla nga 50, bashkitë e mëdha nga 100 veta për të mbushur stadiumin. Pse? Që të ndihet mirë Edi Rama. Basha sërish refuzoi të jap një përgjigje pozitive ftesës së kryeministit për opozitën për të bërë pjesë e një komisioni të posaçëm parlamentar për reformat. Sipas Bashës, lufta kundër korrupsionit është një atribut dhe e drejtë vetëm e SPAK. Partia Demokratike është në mbështetje të pakushtzuar ndaj SPAK-ut dhe BKH-s për t'i dhënë fund pabarazisë para ligjit, për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Basha akuzoi mazhorancën dhe pjesën tjetër të opozitës për dakordësinë mes tyre për amnistinë penale. Replikat personale të bëra seancën e shkuar parlamentare ishin në vazhdim të përpjekjeve të mazhorancës për të zbehur debatin politik, tha Basha. Tani kanë nisur të merren me flokët e mi. Mos lejojmë që këta ti trajtojnë shqiptarët si idiot. Kryetari i PD-s tha se nga amnistia penale kanë përfituar edhe të dënuarit nga GKKO.